Çfarë nesh? Me çfarë? Kështu shkoj palestër, kështu, bëj trupin. Po. Pa shumë asnaj, kështu, bëj. Ore, me që jeton, a ha buk, buk, jo më ha kështu. Jo, vlla, kështu. Ha po kështu gjoza, biskota. Proteina, gjona. Krosana, kështu gjona. Kështu. Krosana. Po, kështu, kështu. Nga këto gjona që hanë në këto raste. E, ajo ngjyra që tregova aty jeshilja, me sandalet bardha shkon apo të zeza? Të bardha. Të bardha, mirë. E ke atë rripin jeshil, e ke gjetë? Jo, ma morën atë për. Lola. Lola. Lola, Lola. Makalola. Makalola. Makalola me koka. Ma... Makalola. Lola. Hajde se hani këto, lexoni zarfin. Hajde. Hajde se e mbyllëm. Është të lexoj. Po kush po na e var, po dolëm jashtë, jemi këtu mrena që po na e var, nësa të dalësh jashtë je prapa i që ishe. Apo jo, Romir? Ashtu është, po. A se diskutoj. Nuk të dëgjova çfarë the, po jam totalisht dakord. Ça do bësh thot kur dalësh jashtë? Po, të njëjtën gjë. Kur del jashtë je ai që ishe. Po, kur je brenda. Si ka thonë Çajupi, botë e gjerë e gjatë do vej siç ka vat. Zarf i shkurtër duket. Okej, të dashur fermerë, po. Sonte është puntata e 21 e spektaklit Ferma VIP 3. Jo, mos thuj që u izoluam. Agai ju fton të bëheni gati për një natë shumë të gjatë dhe të mbushur plot e plot me surpriza. Për t'u kujdesur për të gjithë ju vjen skuadra profesioniste Global Woman Beauty. Kështu që jemi mbyllë që në këtë sekondë për fare? Po. Po. Po pse s'tregove të isha zhytur në ujë? Sepse do jetë shumë shpejt, më shpejt se çdo herë tjetër. Nuk do rrim, nuk është ashtu siç ka qenë. Po si është mi? Shkurt, vijnë ato direkt tani. E sa të futen ato, po. pastaj jemi të lirë. Po, Ikin ato. Shkosh atje ta kontrollosh. Po, po iki të shoh. Ku? Jo, mos shkoni. Ku ka pas ku jo, jo, këtu këtu brenda. Global Woman. Nuk e di a jemi të lirë pastaj mi. Aha, mirë. Po jemi të lirë për të mbaruar gjëra. Nuk e di, nuk e di, do ta shohim. Një natë e gjatë plot me surpriza. Na preke ko. Se ç'do të bëje ti? Do të jera. Ti do. Se ka shansi. Pavarësisht asaj që. Po çdo herë, se ka sa dush. Mos u ashtu. Si e ndatë? Do dalim për jashtë apo s'do dalim? Jami, hajde, i lirë, hajde. Dua t'i provoj se më ka shkarë kripë për... Jej. Zot i madh me këtë kripën si më e bërë. Sa të kam njoft ty, ekzagjeroj me kripën. Ndodh, ndodh. Ha, s'ka problem, se ruajmë për, për vete. Jo, jo, mirë. Pra të marr kripë ekstra unë. Jo. Jepi. Romir, ma sill prap, të lutem. Atë, ta le të ftohet. Janë jo al dente, po janë super gjë. Lajmë dhe një piron. Kanë dalë, nuk e di ç'të të them. Se, jam disa. Kush Kush do haj pasta? Kush nuk i han, nuk e di ça humb. Hajde hani, hani koka. Okej. Nëshi dhe... Nëshi ofshi. Viso. Oh, interesante, s'kemi përunj. Perl, perl, perl. Dy fije. Oke. Merë pjata. Ja, ju më. Që më tas shumë pak, për një herë çap. Kaq, bravo. Faleminderit shumë, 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 shumë duhet. Do një pirun. E do një pirun, Robi? Po ti? Dhe ndaj. Faleminderit. I ke udhë dhe domate lirë, apo vetëm ajo e kërkelekën? Ha? I ke udhë dhe domate? Jo, jo. Qa i ke udhë? Në qoftë se mund të pys. Koka karkalecash. Po, po tjetër që e ke bojë kështu si sugo, vetëm E ajo? janë disa sekrete. Okej. Shikoj mos i zbulon. E, ashtu si më qefti gjonat. si më qefti, unë dorëzohem që në fillim. Hajde, na rrof kapelja. Ha. Mos i shto njëherë, Marr provoje. njëherë, e mora për E more siguri. për siguri. Ç'ke? Në qoftë se doni ka. I kam lënë al dente kësaj radhe, Po, eh, shyqyr. S'ma fut më. Që e, shumë të nxehtë. S'ma fut më. Aq ishte një herë, dy herë, pastaj sa ti kuptoj gjën. Pa, unë gjithmonë al dente i bëj këtu. Mm. Shumë të mira. Mm. Mm, mm, mm. Mm. Oh, Makarona me koka karkalece. Mm. Kjo Ola me të kënë shpirtin. Për zotin, po pra, pastat e sa të Olës- mira. Wow. Pastat e Olës. Wow. Të keq që në kokave. Sonte do ta bëj me kokë dhije. Do bëj do bëj farfale me kokë dhije sot. Shumë mirë. E bëjmë. E bëjmë. Farfale me koka fermerësh. O qa ka dal. O qa ka dal. Shumë e mirë. Ham detin. Ham detin apo jo? Po. Fikse shumë duken si, Kur janë ato kur si pasta që bëjnë në plazh. Bravo. Kur janë ato em, anijet, anijet, peskarexhat e, e turistave anej në për ishujt e Sicilisë, që t'japin dhe drekën, e bëjnë me atë që kapin rrugës. Po. Peshkatarët, se janë dy marinarë, një kapiten. Të dy marinarët kapin, gatuajnë dhe ta japin kështu shpejt e shpejt, ë? Me ujë deti gatuaj. Është kaq e mirë Liro, sa jam të kërku mos kap një karkalec aty midis. Po s'po e gjej. U shterun kokat, s'ka më. Një gjo, më gjej ingredientët. Salcë e kuqe, hudra, Pak hudra, jo shumë. kokën e Edhe i karkalecit. hoqa, po. Kok merluci. Pastaj, vazhdojmë te gjërat e rafinuara tani. Mund të ketë dhe pak piper. Po, Po, piper, po. Krip. Vaj ulliri. keni dhe dy ingredient që janë kështu special. Të shoh, të shoh. Po ju jap një indicion. Kur hani crudo karkaleci, me Limon. çfarë me çfarë e gjeni afër Lajm. shpesh herë? Jo, s'kemi limon, s'kemi lajm, kemi porto, Aceto, portokall. portokall. Lëng portokalli. Wow. Dhe pastaj ajo e fundit që dim ti, sekreti i madh, Kanella. Anel. Kanella. Shumë. Se kemi kanellë këtu? Wow. Levisa, sa nuk janë ftohtë. E vërtet. Merr dhe pak lëng hidhja sipër, nga fundi. Mirë që provova salsën, që i kisha egzagjeru pak me kripë dhe makaronat i ziva pa kripë fare, që edhe i lash ta absorbonin, se përndryshe Si për shijet e mia, duhet kishte edhe pa kripë. Më që ke që tani unë kështu ha? Është problemi im i vetëm. Kripa. Shumë. Me patjetër.